Në vazhdën e aktiviteteve parazgjedhore, kandidati për deputet nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim, Mervan Xhemaili me bashkëpunëtor partiak, sot vizituan spitalin e qytetit në Kumanov, ku pritën nga drejtori Arif Latifi. Sot ne ishim te spitali Kumanovës, kjo është një vazhdë e takimeve që kemi pas gjatë gjithë fushatës elektorale. Kemi vizituar disa ndërmarje të ndryshme me të cilët funksionarë tanë vëdheshin me institucionet të ndryshme, ndërmarje të ndryshme. Sot erdhëm në spitalin e Kumanovës që të ballafaqohemi drejt për drejt dhe të jemi dëshmitar të shumë ndryshimeve që kanë ndodhë në spitalin e Kumanovës, po e marim shembull vetëm repartin e ginekologjisë, ku dikur aty nuk ishim as një motër shqiptare që mund të ndihmonte nana tona, motra tona, gra tona, ku edhe të gjithë ne e dim se ato edhe maltretoheshin. Sot këtu jemi dëshmitar, mund të shohim jo vetëm motra, por kemi edhe mjeke. Sot patëm derin të na vizitoj kandidati i mundshëm për deputet, profesor dr. Mirvan Xhemaili, shefi shtabit komunal zoti Ilir Saiti, zëvendës ministri i transportit zoti Xhelal Bajrami. Këto funksionar të lartë partijak ne informuam për punën e madhe që është bërë në spitalin e Kumanovës. Ne u acekëm se parimi kryesor i veprimit ton është se shërbimet shëndetësore duhen të afrohen sa më afër qytetarit dhe jo qytetari të brellë pas tyre, të shkojnë në për qytetit tjera dhe në për spitalit tjera. Për këtë arsye, ne kemi bërë punë të madhe, si për shembull rekonstruimi shumë reparteve spitalore dhe hapsirave tjera spitalore, ma dhe kemi investuar shumë në aparatura dhe pajisjet tjera spitalore. Ishte një takim në vazhdën e këtyre takimeve cilë ne si parti, si Bashkim Demokratik për Integrim, po e bëjmë me pothuaj se gjitha institucionet cilat janë këtu në qytetin e Kumanovës, duke filluar nga ndërmarjet publike, institucionet shëndetësore, institucionet arsimore, kështu me radhë. Qëllimi këtyre takimeve është që të njoftohen edhe deputetët e ardhshëm, po edhe ne si udhëheqësi partiake, më përsafërmi me atë se çka ofrojnë institucionit, gjithësisht tani këtu Spitali Kumanos. Ju e dini se Spitali Kumanos me vendim të qeverisë tani më është shëndruar në spital regional dhe ky spital ofron shërbime edhe për qytetarët e Kumanovës, Likovës dhe më gjerë.